Dakor. Si mbritëm deri këtu, pra te sulmi në Banjs, te kjo problematik kaq e fort që para se cilës ndodhet Kosova mbas vitesh e vitesh negociatash për mes Kosovës dhe Serbisë. Ku është përgjegjësia? Çfarë ndodhi keq? Çfarë u bë keq gjatë kësaj kohe? Përgjegjësia është direkte e Serbisë dhe Vučićit. Kjo është edhe një herë tregues që Vučići nuk ka heq dorë nga darja e veriut. Ishte skenari 2016, tash u përsërit. Pra, përderisa perëndimi, Amerika dhe Bashkimi Evropian, do t'jenë të vendosur që të konstatojnë që Serbia nuk po kthehet ka perëndimi, por është pro-ruse, atë moment që e konstatojnë, edhe qasja e aleatëve do t'ishte ndryshe. Këto me fjalë, jo po kthehet, po sanksionet nuk ja bëri Rusis, i tash sulm hegemon. Pra koha që perëndimoret vërtet të jenë më të prerë me Serbin. Kur thoni më të prerë, a duhet sankcionuar Serbia se ju folët që ka patur në moment të sankcionuar Kosova për këdhele Serbia, po në këto moment vazhdo në akoma tjetë sankcionuar Kosova dhe Serbia e pa dënuar. Në fakt, arsyetimet që po e lexoj, jo hetimet ndërkombëtare. Gjithmonë, kur don një çështje ta çes në zvaritje, përmend kësi gjëra, jo hetime. Po, çfarë hetime, mas pari është e qartë që Serbia duhet të ndëshkohet pastaj hetimet. Pra të jetë politikë proaktive perëndimit. Dakor, po pse këto dy standarde? Se me një herë u vendosën sankcione ndaj Kosovës. Jo, me një herë, jo, Kosova e ka merituar. Po nuk ishte sulmuar asgjë Kosova? Jo, ju lutem, jo. A mund të kishte krahasim ajo? Po, a mund të kishte krahasim ajo që ndodhi në Banjs me atë që u akuzua Kurti? Jo, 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 të lutem. Shiko, Amerika na ka çlirua, apo jo? Po. Natyrisht, edhe ne luftuam. Ne me rrugën paqësore, UÇK-ja me armë. Po Amerika është faktori vendimtar i asaj që gëzojmë sot lirinë dhe pavarësinë. Nëse Amerika do donte të ndëshkoj diken, masë paku do t'ishte Kosova. Po Kosova e meritoi, kur ti e meritoi, kur nuk i qëndroi fjalve, me rastin e këtyre kryetarve komunave, Amerikanë thanë, zgjedhjet janë legale, të njohëm, nuk janë legjitime, se i bojkotuan zgjedhjet shumica serbe me direktivat e Vučićit. Edhe Kurti ju tha po në rregull, edhe vense kryetarë qëta që u zgjodhën kushtet bojkotit, vense me hynë në mënyrë teknike në zyrat e tyre, hynë në mënyrë politike. Kurti vense, pra me i thonë falni, u bo gabim ose sisha unë e mrapa, i nervëzoi Amerikanët edhe u vunë sankcionet. Jo, nuk është ashtu me thjeshtu, e di që shumica nuk kanë dash as me pranu, kjo është realiteti. Shiko, unë flasë objektivi se... Po, edhe Amerikanët e Bashkimi Evropian ka rolën tyre, sepse i thanë bozjedhjet, futonin zgjedhje. A jo, ka dalje, ka dalje. Serbët do të vinë. Jo, ka dalje. Dhe pas e lanë vetëm. Jo, të lutem. Bonin zgjedhjet, po mos qoni kryetarët. Pra, kishte dhe atë një kontradikt. Veç pak, eni. Kosova shtetë, sëndimin e ligjit, i erdi koha zgjedhjeve në veri, me ligjet e zgjedhorë. Jo, aty askush, as Amerika, as kërkush mundet me thonë Kosovës mos i banë zgjedhje, se jemi shtetë të konfirmuar. Por, ata i thanë, i bom e mbështetën, edhe, madje edhe që në kushtet e bojkotit të shumicës serbe, nuk thanë Amerikanët jo legjitime, jo. As Evropa nuk e tha, por i thanë Kurtit, kujdes, kryetartë janë zgjedhur, qështu që është janë zgjedhur, le të shkojnë në zyre në mënyrë teknike, pra, mos të provojnë me demonstru. Pre, po thoni ato sankcioni meritoj, qeveria Kurtit. E, pra, tu ishte ajo njansë që shpesh e gjenë të asë në gazeta, asë në analizat që kjo është prishja e para, kjo është e para. E dyta, kjo vones që po i bëhet tash në ndëshkimin e Serbisë është e papranueshme. Është për çdo kritik, edhe për Amerikanët, edhe për bashkimin. Çdo vones, unë e kam thënë në Twitter, çdo vones në ndëshkimin e Serbisë është inkurajim i Serbisë për të destabilizu Kosovën dhe Ballkanin. Si e shpjegoni ju këtë vones?
Tani i njoh si funksionon diplomacia. Nuk është diçka as automatike, as e menjershme. Prandaj, shumë kujdes duhet me pas shteti, kur bashkëpunon me aleatët. Amerikanët, pra, e kanë bërë historinë tonë bashkë me neve, prej asaj kohë ne kemi kultivuar vetëm partneritet me ta. Çka është partneriteti? Kur të merresh vesh, me u respektu. Kur ti, gjoja nuk ekziston në Amerikën, tash që u dridh Banska, po nuk mu, unë s'po muj me besu veshve, s'dalit kortinim, Amerikan, gjithë shka u regullu, edhe kjo Osmane që s'fal ke kur gjo, me njerë doli me asociacionin, a kur ti se thot që unë i kam than, Osmane, fal, me këtë sielje, ka që jo transaparnem, a është në regullë ndaj popullit Kosovës, kush është populli Kosovës, na që u vram për këtë lirie që kjo liri sot e bani edhe Kurtin kryeministri. Ndaj popullit ton, vetëm për hir të sakrificës edhe luftës, sinceriteti duhet me qenë i plot. Po flasë kështu sepse 7 vjetë kam qenë krye negociate, kam qenë transparente dhe nuk ju dukej mjaft medjave. Nuk ju dukeshin, kritove mersha kritika. Tash kur po më thrasin, po i thomë, pytni pa Kurtin se unë e kur ju folësha, ju thoshin si e, urno. E pra, duhet sinceritet mai madh me popullin. Folëm për Serbinë, si përgjeset situatës, përgjeset parë situatës, folëm për Bashkimin Evropian dhe SBA-n në kontekstin çfarë ka ndodhur. Kemi edhe një palë tjetër që është qeveria, që është Kosova, qeveria e Kosovës. Cila është përgjegjësia e qeverisë Kurti në këtë situatë? Mendoj që obligimet e dialogut qeveria duhet të fillojë të zbatojë sepse e ka zvarrit krejt kohën, po e zvarrit asociacionin Kurti dhe asociacioni duhet të bëhet mbi bazën e kushtetutës e Kosovës dhe të rekomandimeve të gjykatës kushtetuse, e cila doli në kohën kur ne e bëm asociacioni në vitin 2015, por ne e bëm pa kompetenca, pa nivel tre qeverisje dhe në pajtim me kushtetutës. Në preambulën e marrëveshjes e ke në pajtim me kushtetutës. Luftë e madhe ka qenë e imja si krye negociatore për të nxjerrë atë